oficial është marrë vesh në rrugë institucionale. Ambasada është informuar nga institucionet italiane për ngjarjen dhe siç është rregulli, ambasada ka komunikuar dhe informuar më herë ministrinë tonë të punëve të jashtme. Keni pasur ju informacione më parë lidhur me ndjekjen që ndoshta policia italiane i ka bërë këtij rasti? Asnjë lloj informacioni nuk ka patur ambasada, as nuk mund të ketë ambasada. Zoti Kola, mendoni se ky rast cënon deri diku imazhin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve përderisa bëhet fjalë për kapjen e një njeriu i cili ka patur imunitet diplomatik? Absolutisht ndikon, por nuk duhet ta maksimalizojmë. Ka patur një sqarim zona Metaj që personi në fjalë është personel teknik i ambasadës, nuk është diplomat. Dhe nuk është personel diplomatik. Imuniteti ti ka të bëj me funksionin që ka në ambasadë, si staf teknik i ambasadës, dhe makinën CD që ka pasur në përdorim pa lejen e ambasadës. Unë mendoj se duhet merren gjithmonë masa të tilla të rrepta dhe të vijnë përballë drejtësisë të gjithë njerëzit dhe ata që shkejnë ligjin pavarësisht nga funksionet që kanë.